si ka mundësi që Shqipëria, në Shqipëri, në dalim nga vendet rajonit, madje edhe përtej rajonit, një i punësuar paguan 15% deri në 23% tatim mbi pagën. Dhe madje aludoni se keni rritur pagën etj. Në dalim ku të gjitha vendet e rajonit, edhe Bullgaria dhe Rumania kanë vetëm 10% tatim mbi pagën. Kjo ishte pyetja e parë. Pyetja e dytë. Si shpjegohet që në Shqipëri, si në asnjë vend tjetër, madje futemi në top 10-shën e vendeve në botë që çmimi i karburanteve është më i lartë? Dhe kjo vjen sepse 60% e vlerës së karburantit shkon taksa doganore, taksë çakullimi, aksiza, dhe si ka mundësi që ju nuk paraqitet një draft të paktën për ta unifikuar me vendet e tjera? Dhe me këtë rast mos harro zoti ministër që e gjithë via kufitare Greqi, Maqedoni, Kosovë, Malizi shkojnë dhe furnizohen me naftë në ato vende sepse ja vlen edhe transporti dhe ndërkohë dhe çmimi që merret. Pyetja tretë ka të bëjë me TVSH-n e produkteve bujqësore. Po ta shohësh të gjithë fermerët e kanë zero, por në fakt grumbullusit e kanë 20%. Dhe kush është ai që e pson? Është qytetari, sepse kur shkon tek pikat e grumbullimit të cilët janë certifikuara, ato e shesin dhe 20% më pak. Pyetja në zotin Zio. Po pra kjo pyetja është kjo. Si ka mundësi që e diskriminoni bujqësinë, pasi ajo kontribon rreth 20% të GDP-s, e në fakt, mbështetja që i shkon është vetëm 0.68%, pra më pak se sa 1%. Dhe ndërko, po prap ju diskriminoni sidomos atë që është prodhu si bazë, duke mos aplikuar të vëshë, po në fakt ati i mere të vëshëre të grumbulluosit. Pyetja 4. Si e shpjegoni ju, zoti ministër, që ndoshta nga konflikti me Hysen Belliun apo të tjerë, por po ta shohësh sot produkti i prodhimit të birrës në Shqipëri është në një regres dhe konkurohet denësisht nga importi, pra duke mos e stimuluar produktin vendas. Një tjetër pyetje. Faleminderit zotim. Jo, nuk ka pyetje, mbaroi koha e pyetjeve. S'është me kohë, çfarë folti? Nuk është me kohë. S'është me kohë. Nuk kemi zotim Ziu do po, pra, lejoni po. Që të vijoj përgjigjet? Po, keni dhe një pyetje të fundit. Ja sa ta mbaroj pyetjen. Si e shpjegon zoti ministër i financave që Shqipëria edhe pse në 10 vitet e fundit më shumë se 1 milion banor kanë ikur jashtë, ndërkohë administrata publike ka shkuar nga më pak se sa 87 apo 90.000, sot kemi mbi 200.000 punësuar në administratën publike. Dhe po t'jap dhe një referencë, referoju Eurostat, Shqipëria 34% të punësuarve janë në shtetë. Ja kemi kaluar dhe 4 vendeve nordike që mbanin të rekord, sepse ato të mësarojnë punojnë me orë të reduktuar nga Evropa. A keni një shpjegim ju për këte që ndodhë, po themi, në Shqipëri? Zoti Male. Atëherë, në përgjigje pyetjes tuaj, në lidhje me tatimin mbi pagën, sepse është ngritur edhe në seancat e mëparshme, po prapë nga ju, zoti Mziu, deputeti Mziu, dua t'ju informoj që mbi 93% e të punësuarve në Republikën e Shqipërisë paguajnë tatim mbi të ardhurat personale midis 0 dhe 10%. Pra janë vetëm 7% të cilët e kalojnë normën e tatimit mbi të ardhurat personale mbi 10%. Me norma efektive e tatimit mbi të ardhurat personale, duke qenë se është një normë e cila është progresive, për 93% të punësuarve në Republikën e Shqipërisë, i keni me analiza, është nga 0 deri në 10%. Kështu që ky argumenti që ne paguajmë më shumë tatim mbi të ardhurat personale se sa vendet e rajonit nuk qëndron absolutisht fare. Për sa i përket ju lutem jo nga vendi, po përgjigjet ministri. Për sa i përket çmimit të karburanteve,
çmimit të karburanteve dhe taksat që aplikohen me të, besoj bijem gjithë dakord që shteti ndërtohet mbi taksa dhe mbi tatime dhe mbi aksizat që ai mbledh. Në këtë kontekst, në qoftë se do duam më shumë rrugë, do duam më shumë investime publike, do duhet që të aplikojmë tatime dhe taksa. Dhe në këtë kontekst, unë besoj që kjo është në linjë me zhvillimin e qëndrueshëm ekonomik të vendit. Për sa i përket pyetjes tjetër të TVSH-s për produktet në sektorin bujqësor, në sektorin bujqësor në 2013-ën investoheshin 34 milion euro. Sot që flasim investohen rreth 126 milion euro. Pra kemi një rritje me 323%. Në rast se do t'i referohemi shpenzimeve totale buxhetore për këtë sektor në raport me totalin e shpenzimeve buxhetore, jemi më lart se sa vendet e rajonit, jemi më lart se sa Malizi, jemi më lart se sa Bosnjë-Hercegovina. Kështu që në këtë kontekst besoj që vëmendja e qeverisë është e plot për këtë sektor. Në lidhje me skemën e TVSH-s, se ku duhet aplikohet TVSH-ja ose jo, besoj ju keni qenë pjesë e këtij parlamentit kur keni bërë ndryshimet përkatëse dhe kur ishte 0 TVSH-ja për fermerët dhe kur ishte 20% dhe kur ul në 6% dhe kështu me radhë. Në qoftë se keni një propozim konkret i cili do duhet të ndihmojë më mirë sektorin në fjalë, mund na e prezantoni në mënyrë që të bëjmë një vlerësim dhe të kemi një skemë finale që i shërben fermerëve në mënyrën më të mirë të mundshme. Për sa i përket pjesës së taksës doganore për birrën, nuk e di se çfarë propozoni konkretisht. Në qoftë se keni një propozim konkret, edhe këto ju lutem na e paraqisni në mënyrë që të bëjmë vlerësimet, por siç u thash, tatimet dhe taksat janë të ardhurat kryesore që i mundsojnë shtetit të bëjë investime publike, të bëjë më shumë shkolla, të ketë më shumë para për pagesat në administrat, të ketë më shumë para për mbrojtje dhe për siguri e kështu me radhë. Për sa i përket numrit të punësuarve, numri të punësuarve në administratën qendrore është 86.000 persona. Kështu që nuk është 200.000 saç proklamoni juve. Zoti Shehu, keni drejtën e pyetjeve. Vetëm pyetjet ju lutem. Faleminderit. Zoti Ministër, ju përfaqësoni këtu në buxhet jo vetëm Ministrinë e Financave, por dhe qeverinë. Sepse ju bëni ndarjen e buxhetit